Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić i ka treguar shqiptarëve serb disa nga detajet e takimit me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti dhe profesorësit e BE-s Jozef Borrell dhe Miroslav Lajçak. Vučić tha se ishte krenar për delegacionin serb, sepse shkoi në Bruksel për të ruajtur paqen me çdo kusht. Situata është e vështirë në prag të konfliktit dhe unë e di që përfaqësuesit e serbëve do të më thonë se janë të ngopur me gjithçka dhe se cili prej tyre është gati të vdesë. Por ata duhet ta dinë se çdo jetë është më e rëndësishme për ne se çdo gjë tjetër dhe ata duhet ta kuptojnë. Ai theksoi se nuk ka asnjë nën që do të donte që fëmia i saj të kthehet tek ajo në një arkivol. Ne kuptuam se është e rëndësishme të bëjmë më të mirën, të pranojmë zgjidhje kompromisi, sepse kjo është diçka që është e rëndësishme për ne. Kam kuptuar se koha do të kaloj dhe në fakt pala shqiptare nuk do të dëshiroj asnjë zgjidhje kompromisi, shpreh presidenti i Serbisë, duke shtuar se sipas tij dikush tjetër dëshiron konflikt dhe po e planifikon një të tillë. Na pret një periudhë vështirë nga nesër, na presin shumë netë pa gjumë. Duhet të shqetësohemi, por nuk ka vend për panik. E mbylli fjalimin Vučić dhe kërkoi nga bashkësia ndërkombëtare, e cila ka ndikim në Prishtinë, që të ndihmojë të ruhet paqja.